Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut kanë arritur një marrëveshje që lejon qytetarët të kenë vetëm një ndalesë në pika doganore. Marrëveshja për vendosjen e pikave të përbashkëta kufitare dhe zbatimin e kontrolleve të përbashkëta ndërmjet dy shteteve, të njohur si One Stop, është nënshkruar këtë të shtunë në Peshkopi nga ministri i brendshëm Besford Lamallari dhe homologu i tij Maqedonas, Pançe Toshkovski. Lamallari u shpreh se kjo marrëveshje nënkupton më shumë lehtësi për qytetarët, më shumë mundësi për biznesin dhe më shumë mundësi zhvillimi për ekonomitë e dy vendeve. Këtu jam sot bashkë me homologun tim Maqedonës, Pançe Toshkovski, për të nënshkruar një marrëveshje që në fakt po i bën gati si të papërfillshëm kufit mes dy vendeve tona. Formatet me gjitha me sa pak pengesë kryojmë në kufit tanë për qytetarët mes dy vendeve tona. Kufit sot nuk duhen para si mure ndarëse mes vendeve, ato përkundrazi duhet të jenë ura që lidhin, që bashkojnë njerëzit dhe krijojnë sinergjinë e duhur për zhvillim ekonomik. Marrëveshja që ne nënshkruajmë sot është një hap i madh në këtë drejtim. Nuk po të dobësojmë kufit tanë, përkundrazi, po e bëjmë ata më të fortë dhe më të sigurt. Më të sigurt për shtetet tona, por edhe më të lehtë për qytetarët. Kjo marrëveshje, e cila ndërtohet me parimin një ndalesë, hyrje, nuk kupton më pak procedurë, më pak pritje, më shumë efikasitet, dhe më shumë siguri. Kjo nuk kupton më shumë lehtësi për qytetarët dhe më shumë kohë për ta. Ova podrazbira i poveće okolnosti za građanina që po pominu granicama i poveće vreme za nego. Më shumë mundësi për biznesin. Poveće možnost za biznesin. Dhe më shumë zhvillim për ekonominë e dy vendeve tona. Raportohet se zbatimi i marrëveshjes do të bëhet gradualisht dhe në mënyrë të kontrolluar, në mënyrë që çdo pikë e përbashkët kufitare të jetë plotësisht e përgatitur nga aspekti operacional dhe juridik përpara se të vihet në funksion. Bëhet me dije se brenda këtij muaji do të fillojë zbatimi i kësaj marrëveshjeje, fillimisht në doganën Qafthan dhe muajin tjetër në doganën Blat.